Brenga më e madhe e çdo prindi është e ardhmja e fëmijëve të vet. E për prindërit që rrisin fëmijë me nevoja ndryshe, kjo brengë është shumë fish më e madhe. Frika me të cilën jetojnë ata çdo ditë është çfarë do të ndodh me fëmijët e tyre kur ata të mos jenë më. Në një shoqëri që synon të jetë e drejtë dhe gjithëpërfshirëse, përgjigjja duhet të jetë e qartë, për kujdesje institucionale dhe e përhershme. Por realiteti në rajonin e Pollogut është i zymt në këtë drejtim. Mungesa e një institucioni të specializuar për këta fëmijë është padrejtësia e radhës që në mënyrë të heshtur godet këtë kategori të popullatës. Nisur nga përvoja personale me një fëmijë të palëvizshëm dhe brengën se kush do të kujdeset për të pasi ai dhe bashkëshortja e tij të mos jenë më në këtë jetë, Shpendi Salia, si drejtuesi shoqatës Bashkërisht Mundemi dhe një qendre ditore që tashmë u shërbejnë fëmijëve me nevoja ndryshe, e ka shpallur të hapur iniciativën për një qendër akomoduese për këta persona. Duke ditur brengën shpirtënore time të cilën e kam, ku nesërmit që se Zoti na ka falë jetën se sa, për thjesht ne si prind që kena kështu fëmijë. Nuk do na t'i mbyllim sy derisa ta sigurojmë të ardhmen e fëmijëve tonë, se ku mbas vdekjes tonë, ku do ecën këto fëmijë. Regioni i Pollogut nuk ekziston në formë sërrimore për këto fëmijë, ekziston vetëm në Demirkapi, megjithëse është distanca shumë e largët, zakonisht shumica e prindërve dhe familjarëve nuk dëshirojnë që fëmijët ose anëtarët e familjes të jenë aq larg familjes. Që nga dita e shpalljes së iniciativës, Salia thekson se përkrahja ka qenë e jashtëzakonshme, duke dëshmuar se kjo kauzë ka prekur zemrat e shumë qytetarëve dhe ka zgjuar një ndjenjë të fortë solidariteti në shoqëri. U emocionova nga momenti kur kam publikuar atë iniciativën time, ishte në orët e vona të mbrëmjes, ku e nxjerra si iniciativë. Dhe ditën e nesërme besoni se nga shtetet europiane, nga Kosova, nga çdo kushve, kam pas mbi 200 telefonata që më kanë thënë në telefon, më kanë përgëzuar për këtë iniciativë dhe ka shprehë gatishmëri për krahje maksimale, vetëm që të bëhet diçka. Megjithëse realisht ne funksionojmë si qendër këtu 8 vite, por kjo nuk është asgjë që dëmbese. Ne dona, unë si një prind, edhe si prindrit tjerë, ne dona të bëjmë një objekt që t'jesë afatgjatë, që fëmijët tonë të kenë, të paktën trajtohen në mënyrë njerëzore dhe të jetë në këtë hapësirë. Ai sqaron se në këtë qendër parashihet që një kat të shërbej për akomodim dhe aktivitete ditore për fëmijët me nevoja ndryshe, përfshirë këtu të gjitha llojet e trajtimit për ta, ndërsa kati tjetër do të funksionojë si një formë azili modern, një streh e sigurt për të gjithë ata që në një moment të jetës mbeten pa përkujdesjen e prindërve. Mirësh me diçka, edhe përkushtohesh maksimum për një kategori, për një veprimtari, edhe nëse mendon për zhvillim dhe për shkohet përpara për këtë në atë profesion. Si do duket projekti, objekti si ne parashikojmë të jetë, pjesa e poshtme do jetë qendër ditore dhe qendër tretmani, ku do jetë qendër ditore dhe hapësirat veçanta për defektologji, për logopedi, për stomatologji. Sot kjo nismë ka nevojë për mbështetje konkrete. Kërkesa është institucionet lokale të sigurojnë një hapësirë ku ky projekt të marrë jetë, qoftë përmes dhurimit apo mundësisë së blerjes së saj. Ekziston një bazë fillestare financiare, ekziston vullneti, ekzistojnë donatorët që për vite me radhë kanë mbështetur këtë kauzë dhe që janë të gatshëm të kontribuojnë edhe më tej. Ne kërkojmë që institucionet kompetente të na dhurojnë një parcelë të cilë dhe jetë përshtatshme për këtë lloj veprimtarie. Dhe besoj se nëse do na dhurojnë mirë, nëse na sigurojnë dhe duhet të kompenzojmë shembull me mjete financiare që të paguajmë dhe jena të gatshëm për ta bërë edhe atë kompenzim material sa do jetë çmimi, ose do na dhurojnë, ajo është këtë varet për institucioneve kompetente.
Pas përfundimit të projektit, strehimorja do të ndjek të gjitha procedurat dhe kriteret ligjore të nevojshme për ta realizuar këtë veprimtari, në përputhje me standardet përkatëse. Në këtë drejtim, do të kërkohet edhe mbështetja e institucioneve qendrore dhe lokale, veçanërisht në sigurimin e licencave dhe autorizimeve të nevojshme për funksionimin e saj të plot dhe të rregullt. Qëllimi besoj se derisa ka një qëllim pastër, unë mendoj se do arrihet shumë shpejt, do arrihet kjo qëllimi, por pa ma parasysh kush do na përkraje, kjo qendër ose kjo strehimore nuk do jetë e imja, pa do jetë e fëmijëve, të cilat do mbetet një vend ku do jetë e përhershme. Të gjithë ata që dëshirojnë të japin kontributin e tyre në këtë nismë të rëndësishme mund të kontaktojnë shpendi Salien, i cili udhëheq shoqatën Bashkarisht Mundemi dhe prej vitesh është i përkushtuar në përkujdesjen dhe mbështetjen e fëmijëve me nevoja ndryshe.